Atëherë special. Edhe njëherë do të shkoj një përshëndetje për gocën e Beldit, për Uardën. I urojmë të bëhet 100 vjet. Gjithashtu dhe Daj Ardiani kërkon të përshëndes besën e vet. Uardën i uron 100 pranvera të lumtura. Babita pas me jet Disut ke dit lidin Mu bëm shqenqin jet Hajde babi berdi Ty dhe pas me jet Yes.